Erneta, të përshëndet, çfarë pritet të ndodhë sot në mbledhjen e grupit parlamentar të PD-s? Nga qasti në qast presim që mbledhja e thiru nga gazmen Bardhi në postin e kryetarit të grupit parlamentar demokrat dhe po ashtu të sekretarit të përgjithshëm, dhe ajo që pritet në fakt është në qofse grupi parlamentar do të dalë me një vendim të unifikuar sa i përket një kërkese që ka bërë sekretari i përgjithshëm zoti Bardhi për thirrjen e këshillit kombëtar për të diskutuar lidhur me procesin e nisur për zgjedhjen e kreut të ri të partisë demokratike e caktuar me vendim të këtë kryesisë në datën 29 korrik. Pritet shikohet në qofse në këtë mbledhje grupi do të ketë diskutime dhe një vendim që ti imponohet kryesis më pas në një mbledhje që pritet të ndodhë së shpejti në fakt, vendimin për të mbledhë këshillin kombëtar dhe për të diskutuar lidhur me procesin e deritanishëm të procesit zgjedhor, përgjithjen e kryetarit të ri, dhor gjithashtu edhe ngritjes së organit të komisionit zgjedhor që si pas statutit të Partisë Demokratike ngrihet me propozim të kryesisë të Partisë Demokratike dhe miratim të këshillit kombëtar. Janë të dy këto çështje fakt kyçe të cilat sipas Bardhit duhet të mbledhet këshilli kombëtar dhe të shohim nëse edhe përmes deputetëve, pra një zëri të shtuar të themi në këtë formë, do të mund të imponohet kryesisë së Partisë Demokratike që të vendoset mbledhja e këshillit kombëtar në një datë më të afërm, sa pasi në deri në datën 20 qershor, ashtu si kundër e ka marrë vendim kryesia, duhet që të gjithë kandidaturët të kenë bërë, pra të kenë propozuar kandidaturën e tyre dhe të jetë verifikuar nga ana e komisionit zgjedhor, organi cili, siç e tham, duhet të ngrihet. Po. Për ta kuptuar dhe publiku, çfarë pritet sot nga mbledhja e grupit parlamentar, përfshirë këtu edhe le të themi vendimarrjen lidhur me këshillin kombëtar? Grupi parlamentar më së pari do të diskutoj lidhur me projektet që janë në rend të ditës për të diskutuar dhe qëndrimet që do të mbajnë, por nga ana tjetër sa i përket çështjeve të mbrendshme të Partisë Demokratike, grupi parlamentar nuk është një organ vendimarrës që mund të bëj thirrjen drejt për drejtë të këshillit kombëtar. Për këtë arsye, në mbledhjen e sotme të grupit parlamentar pritet që deputetët të diskutojnë së pari me njëri tjetrin nëse këshilli kombëtar duhet të mblidhet dhe kjo kur duhet të ndodhë. Pra, në qovë se deri në këto momente janë respektuar parashikimet e statutit të PD-s apo nuk janë respektuar, dhe të vendosë të gjithë një zëri që duhet apo nuk duhet që këshilli kombëtar të mblidhet. Pa, është kjo ndarja që bëhet në këtë mbledhje të ditës së sotme. Aty, siç në qovë si referohem edhe vendimarjes kryesis, ka deputet të cilët kanë kundërshtuar dhe kanë qenë një grup shumë i vogël deputetësh të cilët mendojnë që këshilli kombëtar nuk duhet të mbledhet dhe procesi duhet të vijojë me vendimin e kryesisë së Partisë Demokratike dhe të jetë kryesia ajo e cila do ta marrë procesin e zgjedhjes së kreut të ri të PD-s nga fillimi deri në fund, pra pa mbledhur këshillin kombëtar.